Komuna tjera i fiton Lista Serbe. Se thujnë këta, po gëzush. E kundërta e AAK-s, e cila historikisht është konë parti e suksesshme në zgjedhje lokale, për dallim prej zgjedhjeve nacionale. AAK-ja, pa vështirësi, unë besoj që e mon Deçanin, e mon Gjakovën, e mon Suharekën, e mon Rahovecin, e me shumë gjasa dhe Klinën. Nuk o mirë me flejt këtë rahat Zenun Elezaj, po mundet me mojt. AAK, simas meje, ka me shënu rritje të votës edhe në Prishtinë, sepse fushata Bek Berishës edhe është e mirë, edhe Beka ka një energji të mirë, edhe djalë punëtor. Nisma për Kosovën e man Malishevën, pa shumë vështirësi, kurse po garon për këshilltar komunal në Prishtinë, në Vushtrri e qendra tjera. PSD nga ona vet, besoj që sivjet ja bën sefte pushtetit në Kosovë duke e fitu Kamenicën me Qëndronin. Qëndroni e ka pas Kamenicën edhe ma herët, por sikur por o kon LVV në atë ku, e tash ka me kon PSD. PSD pritet mu rrit ndjeshëm në Deçan, po edhe në Prishtinë, ku besoj që ka me pas asambleista komunal. Komuna tjera i fiton Lista Serbe. Se thujnë këta, po gëzush. Këto video sponsor e kam Mobi Simin, i cili është SIM, e-SIM, elektronik. Merre aplikacionin në Play Store edhe në iOS, edhe mundesh me marrë data nëse udhëton prej Kosovës ose nëse vjen Kosovë. Por gjithashtu, farmacia Riga me rreth 100 pika në krejt Kosovën, farmacia kryesore në vendin tonë, është Pavin Kosova edhe është Jusk Kosova.